Me protest, kush do të marë pjesë, a do të vazhdoj? Deri tash nisma social-demokratë dhe sigurisht jashtëzakonisht shumë njerëz e kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Presim që të jetë një protest masiv në kundërshtim të asociacionit dhe implementimit që Kurti po e bën. Shtunën në ora 2 në sheshin zaj parazite. Sigurisht që thirrja është për gjithë qytetarë të vendit, në mënyrë që mos të kalohet kjo adriatik, qysh e thash, një parti e cila vjen pushtet komplet me kauz politikët bëjt kundërtën e asaj për cilën është mandatu. Kjo do të ishte zhgënjim për gjithë njerëz të Kosovës që me besu në ndryshim edhe me besu që së cili që të vjen o majket se tjetri edhe si të vjen rreziku për dobësim të pozicionit vetë qotë dhe i pranon këtë kompromiset për Kosovën. Unë nuk mendoj që ka me qenë ma keq për Kosovën nëse nuk implementuot kjo marveshje, si që nuk mendoj që nuk u bë ma keq që së është zbacu ma herët asociacioni. Ma keq keni me po që ka mu bo pas fillimit të implementimit të kësoj marveshje. Keni bërë thirje edhe antarësisë së lëvizjes vetëvendosjes që t'ju bashkohen, duke thënë se ju nëse jeni angazhuar, sincerisht, kundër asociacionit dhe tash po e shihni kryeministrin tuaj ta bëj, e jani të protestojnë bashkë. A do të ketë nga lëvizja vetëvendosjes që do t'ju bashkohen? Për mu, të paktën qindra qytetarë që kanë votu kryeministrin Kurti, më vjen shumë mirë që më rrim këtë moment politik cilët thonë që kjo është momenti ku i ndajnë rrugët më Kurtin, pasi që nashta dhe ma herë të ditë ka po qënë kjo loj marveshjes, mirë po ka ndosh me një dhe për kryeministit Kurti që po ka asociacion, po ka zajednic, sepse sigurisht që njërës janë të pitun. Në deklaratën kryeministri Kurti ju qëjtë disa protestuës për shtu? Për mu, ku gjuare s'ka ndodhë në bramë, po për njërës të cilët kanë qenë të dasht me besu që nuk ka shansë më shpërftyru ka të shumë një njëri, për ata ka qënë një sinjal që hej, unë jëmë të e pranu, tjetër është që ju nuk jeni të e besu që kryeministri juaj shpirtror dhe lideri suprem nuk bën asë një loj kompromisi dhe asë një loj marveshje të damshme për Kosovën. Pra, miti që është ndërtu dhe që e ka ndërtu kryeministri Kurti për vetën që nuk bën asë një kompromis. Këtë një muar një kohë dhe judës. Absolutisht jo, na jemi dalë para si vetëvendosja marë në pushtet edhe kemi thënë që nuk mund është me thonë jo për kur gjo edhe politika është më unë tavullin me njerëz, me bo kompromise e me shty agenda tuat nuk është me mohu e me refuzu gjithë shka që në fund me pranu gjithë shka edhe në një farë forme të besu që ti qash mire shetë dhe andron emnin edhe kamuflon, sa edhe njëherë ja u merë mendjen me qasjen tonë dhe populiste, popullit edhe ta falin nga bimin. Pse ajo lloje protestës nëse e ka rezia ta shojmë ndaj zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi? Po, balafaqimi jonë,